Leshi është gjithçka nër 3 cm, kimja është mbi 8 cm. Qa kena këtu? Ato janë një të ajo luga në mes mi u qak. E, që atë edhe kam rrë, e, atë farë. Bureki është komercial. Bureki është komercial edhe ka ma shumë yndyrë. Ama, ja, ja, në E si gjithmonë në do të tjetër. Ku? E si gjithmonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ku je nga dhimi boj? Që pune? Qa ka qa s'ka? Që sa dhe? Që ty ve? Po lozhe Ama ju. mure ti qatë farë. Kush? Nejse. Kush e? Për start me njëherë di qa kom. Hajde. E kom një rastisht. Se po të ky... Të mas. Jo be nonën, këtë qërë tash ti qërë, tash me e kom gisht. A di? Pse kini Tash që po me shpërthyje? Jo, tash ja fus me këto. Edhe po kam te- tani tash qëtu. A e pa, pse? Tani ja bën karrik. Ja bën karrik. E tani. Ti nga ma vetë e ki gisht. Shumë e prap. Qyra ta ikin A më trupi. vesh pak, man. Të i pogudësh, të dush me terë një. Me terë? Po e terë. E pështellov me i njërë, kështu të gishtave, e tani është rëshet. A tani i gjunë gjinën. Tik. Po tham si tani është laminat, kur është aty kështu ti- kak të bëhet di që lak e pas ke qujtë, edhe i ronko ka kohë. Lak, man. Ko. A si man që... A i ki bo kur bje me punu në farë pune ka shtëpia që e ke dhenë diçka qanë plohën. A dhe pëqysh të bohën hun tani kejt. Kejt bërllok bohën. Edhe i lo mu tërë tani kur t'ja fus kështu. Kur të e farë ngjyrë për shembull, ky ngjyros sot. Është moment knaqësi. Portokall. Është moment Gjelbër, knaqësia, elo. Se di që e pas ka kry huna punën e Qeva, vet. këtu kur e kum ly. Qyrat e zeza më vathën bo. Bash E ka Google. kry e ka kry leshi hunës punën e vet. Është moment knaqësie se e vren që këtë në rregull u kon, kur gjë s'ka depërtu në trup. Po be man, puna e leshit gjithmonë kishte efekt be. Na shkon e hekum. E ka efektin e vet. man. Pse si pëlqen njerëzve kimia në bukë. Ku? Në bukë, ne? Më do këton në vu. Në bukë. Pse s'ju pëlqen? A të pëlqen ti me pas kimi në goja? Ngoj? Po dhe- A, kur ta shti bukën goja? Jo, jo, dhe që ta rruj këtu i. Lebe qia. Ngom, se kom një super tekst sot, se kështu kallzu që Spotify me të pagume, S'kesh. s'ka të pagume. S'ka të pagume me S'ka të pagume. Edhe, tash atë edhe mu ka her her pe ja qëllon, edhe që ky algoritmi ti qet to kongë që aty. Ma qiti një kongë The Bootus, man, që tash bile, po më vjen keq që emri s'më kujtohet, ama më duket ke My Bitch. Se ti je ma bitch. Jo, Ma bitch. ke tjetër flow Ma ka. bitch. Se ti je ma bitch. Ma Ma bitch. Ma bitch. Ty bitch e më nëna me ka bo. Jo. Oh. Të, në, E, jo, kjo këngë është pak më e dhimbshme, man. Ky kallzon për histori, qysh ka hik, qysh e ka pas një fazë një jetë që veç ju gëzua ka diçka me hongër, edhe me flejt, edhe teshat e shkyme, man. Për shembull, pantollet, xhepat e pantollet. Shfende lafta. Po, të shkyme, që kur i shtike durt, i preke komt. E që ti tap, e kom nalë. Edhe ktheva edhe njerë të mastrang, edhe ngova edhe njerë. Që to, jam me ty man ren i kof që i ka shti durt në xhepat shkyme, i ka prek komt e si ka prek koqet ose bylbylin. Apo jena, apo thojnë unë jam real, kalse e të vërtetë, qa ko të keqe, kejt e dina, kejt i kena ka 2 Që aty milion. palliti që edhe gjëqko ka konën. Kush? Për qatë personin që po fol. Buta për veti, thoj ke. A për pa, qa, ren. Fake erbe. Fekeri leshit be. Ama muzikë mirë, po. Ja, ma ty duket mos... Sa, Po ty edhe kur Si- pjekët isha në kry, man, ti veç i... Aaaa! Arr, po Pse be mas? Jo me do bida artistik, mas do me thonë Po, ani be mana mo kë Nuk është be shumë e domosdoshme çka po thot. Po vibe, jo be biti man, po hec veç Di që po punon më shtin atë shinën e vibe të të merr me vete. Background man, jo me ngu çka po thot. Apo çfarë është me repin e ngoj me qef. Edhe pse a ki po ka një kur kënon doket mas si me pas pshtym n'gojë i dalin do fallë. A të do Edhe ai ai tjetër ai shoki vet, edhe ai Ferizajli, ai Ago. Ato se një. Edhe edhe ai nuk është i keq, i ka ai do muzika të. Nuk e ngjatën. Edhe ai kur kënon diçka doket që ka gojën e të mosh me pshtym, edhe që i del një farë sheje ma e me shku. E, se se. A pe do me shku. Ma shku ma të. Makiaton. Po me mirë që pengon butën hala mu. Çe i tungu ti? Se të... Diçka knita më herët të knu. Ma bën zemrën xeher, xeher, kur të shoh në sheher. Qërman, e ka dalë një remix tash që po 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 del shpesh nëpër Instagram e kështu. Nëse, s'është se A ti pi njek trendet tani. Pi njeki trendet. Amo kur e ngova që tekst nuk e disha një kush e ka knu, më sot e nisa me knue, tani më me o Zeni. E tani më vjen ai momenti kur e ngon edhe një herë, edhe thom e kom njoft kongën. E kur ka dalë që Kur vlerën se ki ditë. Kur vlerën, se- pse kom ditë vlerën, po s'ma ka thy, se thoshe, e Zeni. Se ki fillit. Se kom fillitën. A tash të minutë mas, o dhe kongë e fortë i shkonën. Po dhe. E ne se remix ma shtinin huj me ngua pe qet kongë, edhe tash pe fillitin më shumë. Po dhe e njëjta, e njëjta që edhe me Ilir Çaqirin që e përmena. Po dhe? Njëjti fenomen edhe unë ka ndodhë, gjithë e kum njoft, e kum një, ama vonë dikur e kum fillit tani edhe e kum vrejt tu. Po që të reu vrejt Zeni që ka bu muzikë edhe për mas, deri sa e boni Ice Age tani më e kalon e këtë. Qysh? Deri sa e boni qëtë djalin vet, qëtë Ice Age, ai që duke sikur. U, a ti sikur duket man. Sikur Ka ngam. kitrat e Jo, Ice jo, Age. jo, ngam, ngam. Baba vet Zeni po se po, ama nona i qasaj, i qati djali. A, di njeh, kush a? është? Po. Ja, se di. Jo, në imagjinata di kush është. Ah. E Osmani man kur te lumti të ngjyli. Çaj del man. Zeni baba, ti ta gjyli bile ka, kjo Osmani shpesh ka bo fotot me ato. Edhe video më do ka bo me këtë djalin. E të qysh për me u do ke si nëna vet më kon baba Zeni. Interesant. E janë të sene ma që atin henes ma vonë i shef me ja din vlerë. Sigur që është për shembull për lidhë një sen tjetër që atë diskursit që atë që e njoni për natën e mirë tha a ta bëj tha mund në fund tha ta që one, two girls, one couple. tha, ma mirë ke menje që është. Two girls, one couple. Bëj këtë diçka, dhe tha. A tha, se a lidha se s'gëzon me këshyrën. A shqoj më, tha, se garant e kum po e. U kon një video ma që moti është kjo, ka nashta 15 vjet ma shumë. Është si s'pe di më, a me thonë porna, që a me thonë asaj, a konën, dy femna tu pshur tu udhim me një farë couple aty. Kush që tonë diskurs e kanë qua? Diskurs e Jo, be. Jo, gjema, gjema. Se Të jetën e përmend ti që to. ta gjoj, se është problem. Po, diskurs që... Kur se kom po? E tani me lugë nisi me hongër, man. Jo, be ma se akullora nëjse. Po, po, ma se di, be. Jo, be mos e kajnë. Edhe pse... A, tani jo, okej. be, man. A o që aty menua Jo, njëra kullore. Ether, po të Veç pak, hekna. Po më edhe menua njëra kullore është ajo. Po tani kur e pash më vonë ty ja vill njëri tjetër ajo bleh, aty ja qit tugën aty. Çe ma tani mos është. Si të gjekesa që e përzhet këtë vilmën, a? Ma zibil ajo ma direkt, po në tentaze bike. Si me pi tomër pi lopës, atë kështu të bike. tani janë do ah, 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 e kum pa be man. Tani menova çka do të me dhon ti ti boj për me dhon çasi gjeste. Çfarë tripa dush më kon? Qa me bo ti ti boj? Jo, Qa kishe, qa, çfarë tripa dush më kon? O ti ti boj për me bo çasi gjeste. Për atë femnë, po thu. Por ato dy femra. Po. Vallaj man, qëre se që tash njerët thash fake fake, po tani ma roki, kum pa... Se di ku kum pa, vallaj, a dokumentar, a diçka, ka kallzu dikush, e, të njëjtat sena hala ndodhin, man, sidomos në po qëto shtetet e pasuna arabe, që i inqizojnë, edhe tani i... Që është ajo fjala? I shantazhojnë. A pi bjen që është? Bullizojnë. Jo, jo, është. Me shantazhu. Çka është dallimi mes shantazhit dhe bullizmit? Shantazhi, e mas pari o pi France, ku ishime dy po dyshin. Dy po dyshin Francë jeton. Jo, be fart. Po vëllë, unë si fan si flak të di. Sikur që... Apo që është pak që po lidhen senet. Ha. A di kush e ka zbulu parfymin? Parfymin. Po, Kush? francez. A di pse e kanë zbulu francez parfymin? Se s'janë la kurrë dhe i ka ardhë era. E tani për me mënu erën e kanë qitë parfymin, kështu e. Aha. S'u lajshin, po, edhe që u lidhe me erën e gojës dy po dy. Unë menova... Ku? Largë si dhe, man. Kjo mesele, ke. Kjo ke mesele, man. Kjo ke për me kallëzu hala ma ka dalë, edhe. Oh. Kjo. E, gallimi shots fired. Ta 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 ta! Sikur, jem bo si, si gjuli. Posh një zot që ka që ajo, man. Pse, që, pse be man bja qëlloj, pse bëne qëto pi parashikoj 5-6 minuta edhe që të ndodhia. Gjuli on fire haveri jam. Qu familjen. Edhe, po, edhe, i rakon. Benzema shumë djali mirë. E për ishme një tortë bilik, su një heksh mirë, pi, pi, pi Google. A di, a di si përkon falë kjo, man? Si me thonë me, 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 po mëre labin, një kafe me labin, po mëre jam kon ditëlindje të, si për to folke qia nonën, Benzema, dy qysh ma folke si me fol për labin. Edhe si atë me asë ironie që, edhe, edhe më që mi hekë fotot pi, pi, pi Google. Google. Po jo, po nuk, e, nuk kam mujë se për patyve drejtave, whatever. o, ajo, o, kom thonë, man. Oh, man, oh, a pëson vetë sot e që thotë? Wallahi be marrë mdokët kena më rrinë qatë nivel që veç apo je relevant se ha mot qatë më ish. Po, po, Veç apo full për ty. Po dhe po vjen të rështivia o, as kada nuk janë kada. duhet hec pitet, man. A di që ka qitë pite në treg? Kush? Gjuli. Pite. Po. Mi blenë shitore, i në qonë në shpe i pjek. Të ngrime. Okej. Gjuli vet. Po be man, po ajo veç pite nuk o. S'di ku ka po ajo ashtu pite. Dy qysh kite rrafsh man, dy qysh E kite. sa më kushtu e ma? Nuk e di, nuk e di, kështu si A e vle- picën. A e vlen për shembull mos më shku ma me moshë atë mos më shku në burektore? Nuk e di man. Po s'po doket asnjë burek këto, kur kun këtë stil tjetër, ose di qysh mund çasaj burek mi thon, kur njës më pa çasaj. Po tash është Pite, po çka- më a- ne. Po çka është dallimi mes pitës dhe burekit man? Po bureki është komercial man. Bureki është komercial edhe ka më shumë yndyrë. Ama, ja, ja, nëse e menon thellësisht, Ja, kur gjë ka bëjmë mos ma pa, ja, ja. Bureki është A ki komercial, ti man. tik-tak, Çka? A ki ti tik-tak? Jo, jo, se çashtu është, man. A kini ti dikush të thonë, po, nona marroj dje në shtëpi burek, sot burek Po, pite ka marru. Po mo ko Po, dallimi. edhe kur ama- del që ama shitore, as është nuk dallon- thu keshe blej tani pite, po thu keshe blej tani burek. Amo, Ama burek edhe pitja ta As dhënë se ta- burek e komercial edhe ka ma shumë yndyrë. veç për çfarë po thua? Unë mendoj Po. që pitja është më trash, më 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 e trash pi brumit kështu. Pitja? Po. Në brum ka shumë më shumë. Po mirë se burekgjia edhe në brum kur kursen tani. Kursen. Po. Po. Që të ma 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 thota ma trash. Se tash ti nuk po ja nisi me dhona se far, jo që kaq gram, jo që kaq gram, se kisha pas harru, me në ran ledrin jo bajat ma boni. Kish shku kish vet njerëz. Kish shku e kish çu i men ata sindikatën e bukpjekësve. E kish bu dëra punë, a? Po. E i qartë është ai. e, nga them, e kum përgatit, man, një pyetje mu, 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 multiple cho- choice. Okej, se kesh Oh, Çto pe bojna ma rubrikë kur ta nisëm qëtë pyetje. Pe bojna Pe bojna Unë ja boj qështu man e ti e thu tani emrin e rubrikës. Qysh qysh pyetje multiple choice. Okej, mirë. Okej, prit. Pyetje, multi, multiple choice. Kur njetë se bojna mo. Goman. Gom, veç kuptoj një herë pyetjen edhe kuptoj shumë mirë opsionet që po t'i jap. Okej? Po flas ka dole. Çka kanë të përbashkët pavarësia e Shqipënisë me fundosjen e Titanikut? Opsioni numër Përgjigjem të e ditë, me shtuj. pse gjysh- kesh të thonë diçka pas po foli. Po, ani dhe të thuj për përgjigjen, ama përgjigjen e di. Po për çfarë më kallzon ti që vetëm përgjigjen? Se di, sa shqit në i meqëm. Po, marrë edhe unë atë për elë qavun e kum ditë. Po, unë ta shita ma meqëm, se ti eliminova. Po e kum ditë se e kum po dokumentar. Po, po, nuk koshe, ma. Si ki përmend, asha, oh, ma thej karin. Edhe unë atë si profi, ti, e di! Posh, rob, Hajtë fol ti, po ne e di! posh, rob të ki dita. Po e dita të Pa marrë. dhe me manë që Po më që? këtë thyshe, ko po... Po, po, pse me po... Ane se disha çfarë, pa në qimi ku kë Që të ka Ani ma se bura, lo me menu që ashtu. Që të ka A se meritoj që ashtu me menu për mua? Ja, tash edhe dhive, ma. Edhe ma, ma keq ke Po jo që jo, që ke jo, jo, po apet po kallzona në qim, se une e qita në fund vetën të meqëm, ati, unë e di, po hajtë fol. Hajde, thujte, hajde për interesim. Po i lebe ma, a disojmë sa kum shkri merë mi bo që të përgjigje, se pyetje kur gjëso. Gjeni pyet, po hajde, pra më fal. pra. Ja, po, Gjeni dash, pyetje, pi lexojnë apet. Po. Ama, mo të i bo. A është nën A, viti i ngjarjes? Po! A është B, persona që kanë marrë pjesë, Okej. edhe në rast solemne, Mirë, edhe që në me Mustafa- tragjedi, Që se më thonë qatë shumë e, njëjtë njerëz kanë dek në Titanic kur u fundos, sikur që kanë marrë pjesë në në shpalljen e pavarësisë. Nën C, që kanë përbashkët janë që të dy ndodhit i kanë lidera shqiptarët. Okej. Se dhe kapiteni i Titanikut shqiptar i shkon. Okej. Thonë, rrojt. Edhe nën D, që kanë përbashkët, e kanë thy akllin. Atë, ata e kanë thy për me akllin. e këta, e kanë thy akllin që më shpall. Ja, në të kisha thonë, edhe A dhe C. Pa ti hava, man, unë e që aty ju, ju më nalë, ku menu qysh me ta po, ti E po, mot e bon. Edhe A dhe C kisha thonë. E, po se të dyjat janë. Dhe kum dash me të thonë në fund që i ki dy opsione që mujnë më konë mirë. Shit, dhiva në fund, man. E dhive. Ti a ki pyetje? A ç'është me ta bo? Po bone që thash, po, ta, ta lojna bile pak mut me shurë. Ajde. Ah. Mot e ki po. Po, man, o ko një intervist Star Trek-in e njefti, po. Star Trek është konkurrenca e Star Warsit, a vëtë qysh? Është... Ama as është parodia? Jo, jo, Star, Star A Trek... seriozisht e poja? Ta ta Mr. Spock ata? Spock, i mend, se shumë u konën njeri serios. Edhe patën qitën para do vjetëve tani Star Trek-in e ri, e pjesa e dytë u kon të promovu, edhe që bëjnë tani as interviews për as intervista që i marrin dy aktorë tani vesin që kon filme se në vend, a vëtë. Bashkë intervistojnë? Po, janë dy aktorë aty edhe tani e vet për shembull që kon filmi, që keni punu, që kon regjisore se në vend. Edhe tani bën çdo si far pyetje. E tash aty te Star Trek e manë keni far teknologjie që teleporton pi pi anijes kozmike që në qatë planetin. A i thonë telebeam. Mm -hmm. E thash aja, aja report, ajo far intervistusja, pi vik, ata dy aktorë, po thot, me pas mujtë me pas që teknologjinë e, e telebeamit, ku e kishin çu vetveten, ku e kishin pas me çu, pa, pas qef me çu vetveten. Tash për shembull tha ajo, tha unë për shembull, tha ta kisha pas. Për shembull, për shembull, unë Po, për shembull, a më për shembull, me fol, për shembull, unë i kisha thonë mi dënu për shembull. Këtë isha kisha dënu për shembull. A po të qysh? A po të qysh për shembull? Që kjo është alfa fitorja, man. Ojka, ojka. Ojka. Se për, që për shembull, ajo është- ka thonë çto. E aktorja tash po thot, unë për vetë tha, kisha pas qef për shembull nën nën A me çu me çu veten my I will telebeam my bed into the five guys. Ose into my car ose into the car wash ose into the work. Kon? Veten me krevet. E kuptove pyetjen? Po, me krevet në Five Guys, në punë, në kerr, Edhe në autolarje. Cilën përgjigje ka, e ka thonë? Që ke edhe njerë pyetje, man? Nëse kishe mujt, tha, me, me çu vetën, me një teleportus, me, edhe ku e kishe çu vetën? A, e, a pse e lidhi me krevet? Se ajo tha, me pi krevetit tem kisha pas që me shku qëtu, qëtu, edhe mos mu çu pi krevetit heq. Ah, okej. Po, Po çma, e kështu që kush jam unë për shembull, kështu shka unë atë në veç, me thonë s'kisha Kjo thot, kisha pas qef vetën me çue into the five guys. E këta metën, këta doja këto që into the five guys, edhe tha, yeah. Jo, kjo edhe ta, si që të shko qef. Ju, tha, unë se kisha di deri vonë, Five Guys është një kësi franchise i, po, hamburg, i hamburgerave. Po dhe unë për që ato e menova, dhe qa me shku jo, aty me po, krevet. Jo, se kisha njoftë, man. Aty kur për thu into the five guys, për po, çon vetën ti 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 mes pesë burra, man. Jo. Aty si se me shtin gangbang vetën. Po që ata S'ma unë se... fillite fora, no, ti ti, Po, e- s'ma fillite. Lep shën do të më ushtru dhe pak, no, ja kashë. Kjo kjo s'është ma, marrëzi është më që po bojna. Që, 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 as ti s'ma fillita, as unë s'ta fillita. Po ti janë nise, Mund top qurë, ha. Që, ta ko bone këtë? Shumë është, shumë ka pasën, se tani, e kom pasë një moment knaqësie që, që t'java pet, a njep man ato knaqësie që ta thejnë ty kështu në rroj, që janë të hek dikush tjetër. Me hekën e dikuna tjetër ty ta thënë dyqysh vetë vetë, edhe qysh, uh, qysh pështu, oh. Po vallai po, ama hiç s'është shumë kujtu ndaj shembull. Hajde ti. Shembulli më i mirë është në Koloma, kur t'je në trakën tjetër, edhe i të i gra, Bash gëzosh. 130, 140, Edhe ty këshyr ato bu. Të do, ku kanë ngulë që ta. Ashtë një man, një moment knaqësie. Edhe ti ja bu ti kështu pe piknit. Ku mot ishte atje. Është një moment knaqësie, man, që ta... Ta thënë, që shënë të hek tjerë që U të... kështu. Ja, ja man, çfarë unë s'jam as i katili si ti. Unë s'ma thënë që po hekin tjerë. Ma thënë veç se s'është problemi Ama, jam. qysh po, qysh po linë që e që s'është problemi jetë, ty po t'jetë të hekën. Mirë e ki. Mys mi bata të hek, nuk nina këne ma mirë. Po, të nuk nish dhe të me hekën e dikun e Ku, çka tjetër. e thellë, ku ka man. Po, po, dhe, edhe të ish... Atin, që aty se cile e ka zënë që është mut. Atin, kështu presnjak njeri. A dhe një ditë që ke tema man për që të farë, jo që she marrë na botën, që she perceptojna. E tani jo, se cili e ka atë farë, kërkush që për në botë ti, tash ti për ty, kejt që ta që shën nuk ekzistojnë, po është kjo veç bota jote, ku pe dione? E tani jo po thojnë, çka nëse neve veç na lum dikush. Ta lumë koqën dikush. Po dhe është ty, ty dikush dirigjon çka kemi bo, çka kemi asi, është është të e luj dikush ty si luj. Atë çka se ka. Lloj lloj, a din që thonë na jena robota. Po, Ama unë e kom vërtetu man që une, bile une, nuk isha robot. pse? Se sa herë kur të vjen në nëpër ato web faqet, man, a din me vërtetu që si robot me të parë një qëlloj. Edhe tani, e? Lepe të S'jam robot a ver. Ku jeni, ku jeni Po jo? ktheni të kolona pet. Ko, konspirat... Ai nite mora ato. Kon, Këto, këtë farë konspiracionisime, man. kom bën. Ky be i Gilanit ish. Oh, po. A seriozisht po thotë që me, me se si nuk, tu na më thonë që nuk jo më kap qaq, po veç e kom pas i shpesh Mos u titullin. po çaj fetarbe? Nuk e di man, ai po thotë që me barnat kafshëve ja u hek autizmin fëmijëve. Edhe me ato garanton kështu. Del eksperti thot autizmi nuk është sëmundje që shërohet. Kjo po thot nuk ka me lon fëmijë pa autizëm, e, me autizëm në Kosovë. Po. Problemi është kur kish si fëmijë të smut, edhe s'ki rrugdalje tjetër e provon atë çta man. A din, me Po u që kjo çto problemi man, ti Që po po lu me luan me ndjenja, ndjenja po. të njerëzve që janë në situata të këqija, rënda. të rona janë shumë Që kjo është let- ma niveli let i ma manipulon i që ata. ulët. Që kjo është tipiko skemer, çto skemeri e bën. Po. Në kjo garant bashkë me Andin Randobrovën atë që pat ato, e me këtë labin, këta man me një, me një kombi asi Fordi, E po Ford luna, Transit. po të luna shamet. Jo, jo, këta jo nis, po thomë edhe kanë shku termali. Dy javë ditë kanë nejt. Tu majt Po, kursin e edhe gjithë. ta po. Edhe E, tani ma nuk po kthehemi edhe një te kolona, se që të gjysh ma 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 pritë si, si shpejt. Më fal. As shumë është shumë ta them be man. Tani kthehemi në atë aspektin tjetër e kundërt e asaj man. Që të i grani 120, krejt më kadalcu, më kadalcu, më kadalcu, më kadalcu, rrim pak që aty, ata para para te e shohin ma shumë se ti knej, veç kur janë nisën ato dritat e para të kerreve tu nalën, edhe tup tup të nxjerr çelësin, që mos me lon kerrin kall, që ato e vrejnë që o, o, do më bo një mut i madh si tu, si dali fëmija me top me lujtën atë djeqe. Aty u kry ma. O kry man. Po edhe kufi be ma kur shosh me E tani e këship vetin në tonë, ata vum, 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 vum. Ama ata e kanë kry man. Unë ti dush me bo pozitiv tani. Ti je tu shku në pushim. Këta okej, këta po shkojnë, Jo, ama ma, këta që e aty jam kanë të kry. shkue. Unë jam të shku në pushim, ata janë të kthy. E kun, po, okej. Oh. Ah, ajo. Po. Ama tani më më rrejë, a e keni kryer, po shkoj. A, unë jam u knaq kejt. Ha? E tash e ku gjavën më pet. Ti e pet e ku gjavën. Ja, ti nga dhim diçka vonë, vonë qëre, ora, që ku se ndrylluar është 1 e 45. E tash gjumin e kam normal. Tash gjumin e kam, këtu do me thonë, lesh kena me shku sot. Ah, gjumin tash normal, tash kisha flet si kinq. Unë në fakt kom dosh me, me, ta, me ta startu ty me një, me një fjalim, me një fjalim, me një citim, po garant e njef. Mos e kini një, një zoman që është të dohë shpesh që tash si nëpër, nëpër reels a nëpër. Bujar, ndalo, ndalo bujar, nuk po tallëm bujar, shumë fort kështu bujar. Porno. Qa po interpreton ti me qëto man? Porno. Hmm? Porno. Ja, ja. O, që to... E, ah, okej. Multiple choice. ja, po tash ti përgjigjes, qysh me ti vu? Oh, shit. Që to pyetje, o, që kjo kom Që pyetje. kjo ka kom pyetje. Okej, veç për ja fus nashta dhe najsen. A është nën A? Porno? Po. A është nën B? Vozitje me kerr? A është nën C? Hulatje në hulaj? Edhe nën D? Veç me tri pelojna, veç ABC. Hulatje në hulaj. Ama, që të të përcilla, man. Pse? Se të të dy jo mënohë, këto në thosë shpejt, hulatje në hulaj, a vete qysh. Aty më a, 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 po, në? Si fëmijë ta pas ta kallëzu man. A, është kështu? A, hulatje në hulaj. Po, po problema ban me ty, ti e hupe që ato, kështu. A, mos, mos pa harë, tash në me. A i keni man edhe këto A pse sa po ishin që ato hulatje në tjetrën, a? Po, be man, ku po di as si as i çifti it's my love, as di, O, nuk e di çka, o, ai djali e shtyn. Nuk lash, man, man me e ço, e ço nalt. Ata kur kthej kështu, ai as dike man. Ty halo beso me në kry ma sa let funksionon hulaçka veç kom të para, kom të mas, kom të para, kom të mas, janë nis vëp, vëp, vëp. Të kishe ngu Kejt ma then, unë e kur man, kur nuk i jap me kum. Unë kam qef me janis jam asi pirilije. Ula në hulaç man, edhe sa ma rrafsh që është e mundshme, pa livritje. Mm -hmm. Tap. Ata në janis. Prej, prej zerrës. A, mo, okej, tash si po... Mas pari me unë. Tani janis çdo, op, op. Edhe tani, Çfarë tipi hulaç? Bujar, ndalo, bujar. Çfarë tipi hulaç ka si e mend ti? Ai ma ai atë si që i man dur poshtë i frajë kështu me qit pak gjyshat e para? Ase njëri normal që i man kështu? Ose ose majmuni që i man kështu kështu. I këse nomën e bona, apo të qysh? I këse në hulati fort, a? Unë i kur hulati që këtë lidhet. Dhe në është qaj që bjen në lambot kejt. E ata janë që ata që i mojnë qështu, ata frajerat që i mojnë qështu. A ki pas qef edhe ti tani mi a fut njerë hulat, up, për mi me dalë ma nalt, me hyp që aty tani. a? Shumë pa lidhje, o kënë. Shumë shkurt. Ja, ja, ja. Ja, hulato kështu si si gjoja. Ja, ato me zonë majmunin, a, e- a ki shku, a i konë marakli. Në pjesë të më kallëzu një një rast, para sa episode që kom po një shok. E, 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 gju, shkoj. Që pa të, që pa të zbulu atë at, at stilin me majt i konë për para. Tani. Ato e kon, ato e kon ata tipa që i bëjsh këtë sen. O vrekin që kejt parë që të i lona. A të se në ditë vina që të bëj. Edhe, ama, tani e zuni majmunin, shumë fort. E tash? Bëna një. Ajde, tani. Oj, ta, ta këshim se herë mujna me zonë qështu. 17 herë rekordin. A ki vrejt ma një, një, a mund të më më kallzu? Dallimi, që të më pse përdoret, ku a dallimi mes kësi lloji edhe kësi soji? Dallim s'ka normal. Amo po mundohna me këshy me, me gjetë një dallim. A guxoj me ndër me ndru temën me shpak. Pse? Se po atë gjyqin që Po? Kallzoj ke një mik jem për një rast. Ai të punu gastronoman, edhe vjen një ditë njoni me pi kafe. Atë në këta normal e ka njohë gjithë myshterin e vetë. Dhe qaj dyqysh fytyre pa njofshme. Edhe një bje këtina me përcjell pak atë. Edhe ai man Qështu? Rrike pike kafën, qështu rrike në stop. Këta që e përcjellshin, qatje man. Edhe pe atje dhe shifshin që gishti qysh vëshdi që të po duket. A ata të thonë, kështu mora, po thella ka shti gishtin. Në hunë, e din? Se ata pe kështu i të kështu. Dhe kur, kur e kam voma, kur e kam marrë vetë kafën, ai e kish pas gishtin e prem. Ai vetë ç'të ka qellitë. Ai do pe lagë si është ti. Ja, po na- Te ka këtë vetë kafën. A që ato, që ato gjysë gishti e len kështu atë si, si vani këtë voglin. Me shku në kiksin. Me shku në keksin. Tak, tak. Amo sa fortë ka adin, Gjysë gishti tamam e shtin hungru. Po vallai, mirë e kiman. Kjo është atë mja Po të me me shtollë ko, atë kompresionin pak mja qitë Me vesh. shtollë pak. Po de. Me bashkëmotuese. Tamam e mirë po e ki. kishin për çashtu. A është a është lloj superfuqie man. Mëse a si tipa të të më llogari si handicap, si superfuqi. E kam një pamuk, jo që po thonë. Një, jo, që thonë më këto që mshelin bira? Që mshilin bira? Po, është një farë fjalë që mshelin, është një farë fjalë e veçantë për asit. Profesiona? Po, jo, po është një fjalë popullore që e kena një, një fjalë që përdoret për me mshel bira. Mutus. Mutus, po man. Është një fjalë që nëse kur se kenia mu e di çka është, ani se mutus, e di çka është. Muton. Shumë e thjesht. Po çka muton po? Atë më Mu çka po do me mutus? Ne. Un- Universal është. Ama një mutus. E, ta, A, a që më shav, ajo është mutus e kjo është shurdhus. Shurdhus. Ama Edhe ke kjo është një fjalë që që shbe atin pse shurdhus. e shurdhëm zhurmën man. Pe shurdhon shurmën. Po. Edhe mos më shurdhon, ama është zhurmën pe shurdhon. Po te shurdhusja e shurdhon zhurmën, mos me të shurdhu ty zhurma. Ama për edhe kjo është një fjalë me shurdhu. Edhe kjo është një fjalë që e, e kë- me plot kuptimin e fjalës së tu, mos më shurdho. Mos më shurdho. Kjo është superfuqime. Mi thonë dikëna, me, me pasit aftësi mi thonë dikëna, mos më shurdho. Të kalli. Po këtë më kallëzu ti ku e dallimi mes kësi lloji edhe kësi soji. Lloji është lloj njeri. Kësoji është një send. Qyre. Ja, ti a thu, i kom dy lloj patika, a dy soj patika? Dy soj pa dy soj patika. Mos është më punë dialekti? Na Nuk, po, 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 nuk s'kam. Jo, po, kryp ti. Që në të rejtë pak E shi të dosh me bo tak po pak këtu. U kryet. Kryet. Punë Për dialekti. timi që kështu dallim s'ka ma. Ne man, veç pak se po më e kum e jam të këshyra për stand up comedy shumë. Edhe më doli. Çfarë gjuhë? Po, ma, kështu më dalë në është. Po gjermanisht, ma, se ti shqip, s'qyr anglisht kupton gjermanisht. Po, jam sa haleshën, në anglisht kuptoj. E, Nuk ma. ka dalë. Edhe do njëri tha, a tha e këtë e keni vrej, tha në veç tha, s'femra tha kanë super fuqi, tha që s'ta beson ty. Se beson ti, tha, tha, tha çfarë, fa, far, super fuqi e kanë femrat. Për shembull tha, pse na që shënë të nena qëto? Që kjo femra tha qëto përpara qëto tha. Që kjo tha me dash sot, qenë. E tha, jo veç me qi, po tha qenë mbyll sot, bile. Qitë mbyll sot. A pse tha ti që atje për mas? Kjo me të thonë, tha, ti sot kemi qimë bëllë qëtë. Së më besonja? Tha, që para me ne? Po kryet emisioni. Kjo thotë e ka vendosur më qimë bëllë, ka më qimë bëllë. A, ka vendosur, asi. Po është rrëfta o furja, sa herë po thu me qimë bëllë. Jo, veç pak. A që jo, furja të ka Jo, zumës. se po marohet që aty. Që të pjesë më falë, që të pjesë ka me shli në intro, man. Me counter, sa herë po thu me qimë bëllë. Edhe, tha, ke ka vendosur më qimë bëllë dhe ka më qimë bëllë. A që është i bëllë? Po, tha. Edhe tha po kryet që kjo fare, shohin që to, edhe kjo tha po, të ka flu, tha ti, ti ke me qimë bëllë. tha. Edhe, aja nisë tash e për mu qimë bëllë. Qysh qimë bëllë, aja, të e shku të e përcjell ca djalin. Para më e tha të e shku të ca djali, të e përcjell deri në shtëpi. Edhe tamam tha, ai nxjerr ai nxjerr çelësat e kështu, ai të e bo tip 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 për mas, a i ki një mu qimë bëllë sot? Jo, vjen aty thotë te, ti ke mu qimë bëllë sot. A sa thu të si mashkull? Po, që e pas ka gjetën. Nuk i thu jo. E tash para më e tha veç me bo të kundërtën. Tha tash e ky mashkull e ka vendos me qimë bëllë sot dikon. A po vendos se qa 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 e femna sot ka mu qimë bëllë. Edhe tash që shkon te e femna e përcjell deri në shtëpi. Ta më do me çel derën, aja e prek për masë dhe thot ti sot ke mu qimë bëllë. Vllaçko, tha ty qëti në burg. E aty tani qimë bëllë. Ti, si le ka ta ziq. Ai, kur rabi diskurs, man, a ke këshysh atë video ajo me Qiqi? Po, Shumë po është sen i fort. Që i, i goshtëzojnë ato. Goshtëzojnë, man, ai tjetri thot, A do me të myt, a do me të lonë gjalla, a me të bo Qiqi? Ai tha, jo tha, gjallë. jo tha më myt. Po, ai tha më mytën. Jo tha, my se e ka po që tha tha veta, ka jo tha mytëm. Okej. But first Qiqi! Hajde. Kita ka thë që. A po thënë? Po, valla. Që që? Eh, që shto, a, a po pajtohesh me qatë faktin a jo? Me cilin? Që thash, që, që kanë femnat super fuqide? Po, ba. Po këto janë super fuqi. Hm? Janë super, super hero. Po, dhe. Halili! I madhi! Edhe që kur bi me ato këthej, thotë, va. Gjënabe, kejt një miletu që më janë ujtë koqe. E po edhe që kjo është mana si fenomeni që dikush, dikush i ka thonë shumë fort jetu e bu. Çka? O, pif që o. O, po. Bash, pif që je. O, ma në një tim të isha me qelëm. Po ma, po kesh të fol diçka ti Veç ku pak pera se- saj totës po të ha leshi. Po jes ma Jepi. Veç pak. Se më kanë thonë dhe kum premtu që e përmenim. Ah, hajde. Si teme Hajde kam, sa e kena nisë po. po, si teme kam propozue. Jo si teme, po, tha du të me përmenin. Qa është dallimi i leshit edhe kimës se ma, a din, e kena, e kena rrejqit tonë në diskurs me Po, korabë. Ta prej që to rap tap. Hajde. Është thonjë për bevirë muri. Leshi është gjithë shka nër 3 cm, kimja është mbi 8 cm. U kry, u kry, hiç mos këshur patent o kjo. Veç pak, Keq që qa- të thonë tash, ka, ku e Veç pak, di ka qa, po. qa, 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 tha, veç pak, qa, qa. Kimja është, Kimja ma e gatë. okej, mbi 3 Edhe është cm. zakonisht vetjake. Mbi 3 cm. A leshi, jo nër 3 cm, nër 3 cm, dhe dhe rrinë kallabak. Që ta, ta, Si jena. ta, ta ordzoj që teori. Po çfarë të rrëzume shumë fort atë? Ja, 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 ja. Mjekra, çka është? Varën sa centimetra. Po, ha. Shumë shumë thjesht. Mjekra është lesh, man. Tash i korabi ma boni, tha, se dha ma boni, ja, tha shumë thjesht është, tha, ko grumbull, tha është lesh. Ko është ve, pa vektjake, është kime. Po, S'po kon larg. s'po penuj. Ti, që të, a i thu lesh, Po. a i thu që të kime, të du të janë grumbulla. Flok, kime, nuk janë lesh. Po. Unë teoria jam është, Hajde. leshi është ma e trash. Kimja është ma e hollë. Mm. Okej. Ti merre Tash një ti vish pak, ti tash në kom. A ki lesh, a kime? kime. Që që? Ku, ku, që që nanën, qëre, qëre, qysh, qysh vet ja, ja prejnë teorinë vetës. E, kom, jo, kom ki flok. E kime. Flok që ja rob. Fizojna minimal. Pendla. E kurasi. Pendla. A kima lesh, man? A kështu për katarsia njëjtës si kimja e flokës si e komës? Ka. Nëse e, e ka fjalën për gojë për poshtë. Se knej, tjetër muhabet. ë. Edhe, edhe lesh e ka një, një, një s'pe di për man, lesh e ka një, një, një detyrë tjetër se, se Unë e di, kimja. man, definicionin, u kry. Kimën, mund edhe me ta hek dikush tjetër. A leshin e hek gjithë vetë. U kry. U kry, man. U kry, Ja, çdo dallimi mes leshit dhe kimës. Kimën, ta prejnë dikush, leshin e prejnë vetë. S'ka aty kush si ka leshi hiç. O man, jo, për, a di pse man është ma i trash? Që kjo ma i Veç- trash. Veç pak, a di pse po thon ma la- a pse këtë teorinë e trashësisë? Kur ta kur ta hek flok ose kur i rrun flok, nuk del asnjë dredhë, a di që ti kimja ka njerë në likur që të mrena. Ku? Bro, zakonisht. zakonisht në bëth. Geto gjithë që probleme ka, po për që tash duket e ki po ka njerë, man. Se i del operacion guq. A di çdo herë i ndodh. Tani kthehet me hite. Veç pak, apo do me thonë që këtë gjithë për rruga bëth, a? Doket me man. Doket se e mani për stili italian. Geto gjithë e rrun bëthën. Kete e rrun në bëthën. Ka ti 3 milion. Edhe të rrun bëthën. Edhe unë e rruj bëthën. Kete s'ka ty. Jo, Veç ai a- ati i kthehet kibe, që aty dallimi. Ai duhet çdo 6 muaj operacion me i. Lebes. Ne bë man, ka bëjmë me kiqë. Unë unë dy teoria shumë. Veç pjerë jetu janë gjilën është më. Këtë gjithë ma nuk e rrun bëthën. Hajde. Ai bile e mon edhe e rrun sikur mjekrën e vetë edhe e lyn me se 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 e mo me krenari. E feni ratë. E feni ratë. I bën i bën as ti mos të quke. Edhe ti bën, ooo. Kuku. E, më se, pa i garë po bujna geti se na këshyrë ka njerë e qështu. Hebe ma ma keqi një gaz. Që është dallimi tash ti? Qka? Unë, po, kimja edhe leshja? Po e thash me man. Unë thash në centimetra edhe në sipas qethjes. Po s'pelo qëto sipas qethjes me qëto. A di që atë ka ndodhur në Herman me ti një, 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 një kime e leshit, një kime e leshit, një lesh pi, pi poshtit, me ti të pshurraci mrena. Në flok të komve. Me ti të pshurraci mrena. Të pshurraci? Qa pshurraci, man? Të kari? Edhe? Edhe... Mos e i qua futun e kari? Edhe Po që të thua ti që është ish krahun e kremit. Po nuk ja shti karin e kremit. O zotri, o zotri. Që pa të... O zotri që preja. Nuk i fut dot karin. Ço bu? O por dikush a? O por dha? Jo por dha. Jo, unë jo. Ej, Mu do këtë njëjtë. si bun keshe. Më zonë bun kë. Ah, Po shiku së ndëruar e, e kena angazhu një kameramenest. Ha? A u nola? Qysh? Mama. Si që Je, je. bulldogin. Je, je. Ne. Qa është? Mu je ngoj si Nasser Rafuna. A, ne Ta ma, bu qështu, qongë, qështu, qështu kam punu këta. Ma bën zemrën zeher, zeher, kur të shoh në sheher. E ben nga dhembe. Allah ile. Ka e të lesë po foli. Ja, s'di man. A, po, edhe, edhe një sen e kum, e kum vrejt që e kena, e patëm puna e emra karakteristika, s'di qa u konë edhe në qysh ka mejt që ka emën. Shembulli ma i mirë, peshka qeni, man. Kjo din një kombinim që që. Ekskluzivitet e gëzon veç peshkaqeni. E unë e marrë dyqysh, nuk pe shoh bash fer. Pse? Pse për shembull? Mos me pas peshkaqeni në emën si, si, si elefanti. Çfarë emri? Elefant. Po aja nuk, okej. Shumë emën dyqysh kanë shkri men aty. Apo më ndërhy? Po, gjithsesi. Po në elefantin kena marrë për gjuhës internacionale, na. A peshkaqenit, vllashko e kena ngjit vet. Po, po dhe, po që aty ku du me dalë. Pse tash ti elefantit nuk pja lënë në farë kombinimi? Në i huno lopo, a lopo huno. Lopo huno. Jena kun, jena kun shkup me këshy lopo huno. edhe, edhe peshkaqen. Që peshkaqen dysh po tingëllon Po jo bëse dyqysh me pas me pas marrë për anglishtës, qyre sharki. Për bjen me si si më kuni qen uj. Dash e ka thonë edhe çështë. Qyre sharki, sharki. Sharki. Kush është sharki çaj qeni? Çaj qeni pe peshka aty që peshka qeni. Bravo, ja qitë e pika. Që ta merë me një cili emën është ma i popularizumi për qenë? Ku kështu se të masë vetë vetja që lidha sa fort, a? Po ti që- në Kosovë mas pare ki Bubi, Roki, Sharki, Sharki. Sharoni, Sharoni. edhe Gjoni, Gjeki. Gjeki, Kit, kita me kanë që po dalim apet. Gjeki. E, që ka pas ai në për filma? Lesi, Po, i- ki që- Reksi. Reksi, po. Ha? Sem. Sem, Semi. Semi, Se, Sam. Samo, Semi. Semi? Tani, edhe këta janë imo, një jo, se, Sami. A ata komplet ndryshe edhe kjo në fund tani. Me o, me o, që aty ban. Veç, drop the mic. U kry aty, nali kamerat, qile nanën. Se dik as vetë u burr, as vetë nuk e dike. Sami, Semi. Edhe para meno, ai tha, ai jam tek shkrues aty, a mina me muzikë, kom një studio, e përshëndes. Ai the kja. Po, po, e përshëndes ato me emën, mbi emën, dikur tha. Ama jo tash pe, që tash ku vendos me ndru profesionin për çfarë kam marrë këtu. Tash po bona detektiv. Simi Samo Sama. Legjenda. A ki Pa pa më një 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 skenë man që mu që aty ma ik trunit që It's my home. Është s'di, shumë e shkurtë është, e ngucin këta diçka. Edhe ky në botë normal që aty në kuzhinë, s'di çka është edhe niset për një farë dhome, edhe ma në merr atë farë, kështu, atë farë staturën e, e pleqve edhe. Shkoni ben guq të karit shkoni. Ai thë çdo. Ai thë të guckarit. Life. edhe shkon dikun për plasët. Çfarë njeri. Atë që menova se man, sa që detektivat, edhe që janë këta në për çdo farë në për çdo farë fi, filma që dalin, edhe këta që vinë këta krye detektivat e policisë që vinë. Po, me zbulu rast. Me zbulu rast, domethënë ata këtë vinë ma përpara me sherita ata, e veç këta vinë tani dikur ka ka dalë, edhe kështu e kështu, edhe çka ka ndodhur këtu. A i ke po tash në për secilën na, nacionalitet e ki në Amerikë për shembull vinë me një donat. Me një çka? Me një kësi donat, atë që është Po. donat, edhe vinë aty. Mm, Në Gjermani vinë me një me një me një kafe, me një kafe që aty kishte aty. E qysh kish ardhur një tipik shqiptar krye detektiv më. Ndohet të dy të njëjtën e kena. Me fara, ma. Jo, ma me duk ma ketës. Thanë kështu. Qa kena këtu? A tani janë një të ajo luga në mes mi u qakë. E, që atë e kam rrë, e, farë coki, man. Edhe ai të bë be, tha se 2008, pej 2008-ës, jo ndru, se ndryshe jo ngun lugat. Se era të qësi. Po, ja, s'po Ai ka koleksion të shtëpia, ma. No, ato para më me ndalu tash Që kjo 2007, Që të jonë pak më të buta. A o kemi mund me një dhangë. Ja, bo. këto mu që që të zezat, s'kishje njeri që i po Që kjo është sen për, për, për filmi, man. Me gjithë, Që kjo është sen për film që të rujë. me shtin sken, Me shtin skenë edhe... edhe dikur që o maraklin lugat, ma. Maraklin Luga, edhe në fund të gjyqe kisha shtin një scenë një me të i spjegu kjo punë. Detektivi me man. Po, po detektivi dhe çashtu Po. me bo, e tani edhe me një ekstra scenë për detektive po që është shumë Maraklin Lug, edhe që ka kësi koleksion të lugëve. Pa më një kështu të printume me asi printeri 3D, një të madhe që e ka të vnume në korridor. Qa është? Hobe ka qëtë dhe bastorë, më. Qa ti? Që të unë gulë. Që të pishkë parë. Që të pishkë. Që të që të të në fjallu. Po, atë e ke po. Këta detektiva e ke po zakonisht e kanë një jetë tërë, të që e ka e ka e ka lon gruaja, ja u dhon shumë mas punës, ja a din gjithë të që e kanë një farë jetë stresume. Po, e çka shkon, çka shkon të shqiptosh, çka e ke stresuar më shumë ti? Çka e ke stresuar? A çka çka ja ja kish nxi jetën më? Ngul me një Peugeot, më edhe shtu është i parë si gjoja ta. Ko. Edhe së bejk. Edhe që po nuk e hek Peugeot në gojës, që vesho problem të i bu. Edhe mi kajt nonës e hek. Po të se hek. Që Po që të që të e kësha lërë, që kjo e golja shqiptarë. Që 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 do të thonë historia e... Që zemrën e hangër, kejt. Historia e detektivit, që Po, ka mu që ke. shpalu Po, pjesë që- pjesë. Po. Ma që të një film ta qesmi. Ama edhe njoni ka marrë sa i ki po gjithë shtyje ma në për filma, është njoni aty thot unë jam çyky çyky unë jam i për rast një vjen Po, ai tjetri po, jo po, jo jo, ka jo, dalë se kjo. unë jam çyky tjetri që vjen unë jo jo e çyky me fara man. Po. Është asi. Po. Ah, që të e banëm që të Nuk kry. Ama qysh janë puna dhe që të marrë detektiva. Qa ka bo ai bosi me fejton? I ka, i ka myt do. Edhe me kejt menojnë që ky i ka myt, a në fakt ky si ka myt hiq. Kejt filmi ka mi shku qështu, man. Po de po. Kejt menojnë që ky o baba i kriminele, ava sen me dorë s'ka prek. Gjithë u konë në rastësi. E shtina pak Final Destination, Po pak. të, që sen. Që që është bot një film taman? Pa sharu, po, man. Edhe fort e kësha shti Halil Budakov, man, me një, me një sekuencë. Hiq ma shumë se 5 sekonda. Ja, veç, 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 që të me kallzu fytyrën pak edhe kry. Që të scena pa të mira, man. Tu punu, tu punu në shank, man. Taksisti shkon ti në ashtë. Taksist. Po. Se ata taksistat e kanë jetën. Ama ky detektivi shkon bro me gjithë e penja si Po të me taksi, double- me taksi. double jack, po. Me taksi se kje Po ama tani fol me këto me Halil Budakov, i shkon man Halil Budakovës, i shkon Me me, me taksi pasa shkon se- puqofrët në krak të. Jo, po më paramnoj kë Me tek- dizajn Tek që safrabezi. Peugeot e ka të ndrejt gjithë me, me, me thirr një taksi me shku dikon. E Halil Budakova është taksisti vet. E kush në shank, qëto në shank dikush do të më thonë. man. E di kush. O, ke familjes moderne. Jo, man. E di kush. Ai ai shoki, ai ai tjetri i ritmi rrugës. Jo Memli, po ai tjetri. Ai si dy po dyshë që u bëj këtë. Ai ku e ka pas frizurën e dy po dyshit aja vet. Hi hi, ajo konë para kohës vet. Ai çfarë është soj ditë tash ti tu pu- tu punu taksi? Ja, a, ajo është, ai, a, a dhe qa është për me e di për ta. Nuk e di cilin fakultet, ama e di që është drejtor me një fakultet privat ma, po valloj. Po është rob. Nashta për pak pja huqi, ama Fama. diçka me fakultet, nuk e di. Diçka me fakultet A është i B-ja, U B T-ja. A, mos o vesh profesor nashta, nuk e di, çu ti shoh. Jep, për, ai jep mësim man me letër. Cila, cilën këngë pe tina e njeti? A ka a ka ai Ka single? edhe një solo, po. Ja, se di. E, me një femën. Ja. Nashta pja huqi, po i bëhet çaj është. Ai o koni asi sidekick i tash me Ata knoj këtë pjesën e kësaj femnës. Hajde. Se këtina s'e di ti. Eja më zgja dorën të lu, të më ndihmon nga këtë me A kjo paska ti repuva? më largo. Tën, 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 tën. Ej, çka më ka pëlqyer man. E Tash, mirë u ja, kon, po tash e më- Ka pas aty tavolina u kone gjomit, Me me dragje. vija, ajo biondina flokët e shkurta. Po, që kështë ka driftirat për jetës. E fortë që kja. Ama ky m- s'më pëlqen ma se një me munot me gramatik me repovat mi qinoa s'ka. Qërë marrë për mu unë e menoj. Repi nuk ka për gramatik edhe nuk ka për shqipnijës, man. Pik. Kej që ta po m'doli, man, që ta shti, që ta finema, që ta stilza, që ta ta anglisht, që ta po përgjësi, man, ti që bes ma therrin shqipnijës, si ti një dialekti, nuk shkon për hip-hop. Një, Hiq një s'ma fakt then. është që për shembull, që po kthehemi veç tek për me shku deri që aty, A jena, a jena me kry? A po gati në mën. Një fakt është që Memli Krasniqi ka fol më shumë gramatik në për teksturat e veta të repës sa që tash Në politik. Politik. Po kry që kjo. Aty tani, e, në politik tani nxër rrugashin, aty ma bëj ke profesorin. Hej, shumë, shumë nën qiman që ky prokurori, a, që ky djali i ri. Që ky, a, që ky, që ky Prizrenit, a? Man, ka kallzu bole. Sa i ri, o, man. O, me farë vetë besimi del ke aty. Halal be i kof, man, qysh dike si me bo qatë punë që 30 vjet. U mundoha me ja këshyr pak atë farë e, konferencën për shtyp. O, man, aty be, kitë be, Si me përmes si me pas provoj 30 vjeçarëve folke çfarë gjeste, qysh qysh rrike, qysh folke, qysh i prit ke pyetje dhe ju përgjigjke me radhë edhe se ja praptoj ke kitë tjetë. Ai është Profi, profi, profi. super profi aver. Që i ka bo karrierës vetë, që e tash të. Që të ka me shku? Ma kështu. Halal i koft. Jo, për së i zotit, se për qatë, për qatë punë e ka, man. Qatë punë e ka. Kam u bu mirë, man, pa sharot. Ma, në, në. Që une ma larg, mas larti, mas larti, thom, edhe një 10 vjetë që tu. Mas Çka? larti. Une kthejna në Kosovë. Ka të tem kthesh. Edhe ti ki mu kthy. Po thua? Që ky trendi i Gjermanisë, man. Okej, man, është okej, shku amo, qështu. po, mo, e ka, e ka një që, Kosovë është të shku qështu. e ka një 10 vjeç të poshtë për momentin, ama është shumë të shku të poshtë, po. Ama ka shumë bashtela që janë të shku të portë, nuk është veç një sen. Shumë sen janë të shku. Që kjo, man, mu këthil ka me shku pak ma gatë. Nuk o mirë. Që edhe tek industria kjerë, man, qërë shumë e thjeshtë është që ka ndodhë. Kines, ja, Oh, ka se gjua, në gjumit e ka ka. kau. Qa hëngrëm e sot? Uf, ti lav vjen man mas saj. Qa hëngrëm e sot, që s'ma kujtu. Unë kam myti njëra. Edhe Qështu? Sa i kena bo qerë? Ti ti bëj, jo, po ta bëj edhe një pyetje. Hajde. Jo, një pyetje po një. Këtu, se jashtë, si, që pa të pas ai emisioni be, ai që thike, do you watch anime? Dua. Dua, okej. Tash për Duha. Du. Qafa e dulës. Vetëm të të dua, me besu. Okej. Njipsha. Dua, dua. Se di kush e ka kënu që të. Vetëm të të du. Eliza, më. Eliza Hoxha, bravo. Eliza Hoxha. Gjëna, gjëna. Që është thonë, para më tash e dua me pasqitën një emision si kur në Gjermani është një first dates që bën asi far blind dates, a mu ulësh me një restoran. Po, be, man. Shumë A ko- interesant i shkon. a Jo, ko- i shkon qarë. Okej, e tash ti aty konkuron. Me t'ju qitë me hongër sene qëtira, sushi kësi sene. Papiruna. Po dhe po. Me shtaga. Edhe ti para më tash ti ty të intervestojnë një para se me shku aty. Të vesin, Shumë i shkon fort, man. qa, qa ki qef, qysh kqyrin, qysh po do, qysh po sillesh, çfarë punë e ki, edhe mundohem me ta përshtatën atë tjetën që vjen sa ma afër me të ardhën, që me pas një match. Po. Tash ti për vete me në ndryshe. Edhe tash ata thonë, kena me të kqyrin me ta gjithë në të përshtatshme. Ti shkon aty vëlla, shkon aty qesin një trasht. Hajde, be, man, se ata është i qarë koqën ta lynë për klikime, o, man. Është pak, hajde për llogaritje, emision të veçantë këtë. Edhe po shkon aty dhe po ta qesin një trasht keqe. Çka menon ma që aty? Mas E, pari- që tu, man, a më falë, a më a, Po, vazhdo. që tu vjen, man, ti ti boj në aksion. Mu ment, nashta unë ja lëshoj një farë pyetje, të gatë, atë që më thonë përgjigje të gatë, në qatë kohën e menona, Që shmikë se si të 37 sekonda e kam kohë që tash ti, dejt e kryn kjo, me menu unë e qysh m'ja u bo mu zhduk pe që tuit. Okej. Pa letër, s'po bona bashkë mut, atë po veç mu zhduk, rap tap, Okej, ma. mikrofonin e lente WC-ja, janë cëra të gavlat, ta vëtë, edhe kështu për Ama dritare. e di që që të është studio, ma. Ndoshta ajo botë se restoran ama ketë në solli, mas ki ku në në shkon, a bëtë qysh. Bohet qare, man. Ani, man, okej. Do të thonë galja ma e O, madhe. ku, ma, ku, ma, ku, Galja ma e madhe që me dalë për aty, po. Para me në më kuni si sere që plot e bojnë, apo kjo emisioni është i përgatit. Ke dy të mshelta dhe sigurima. Aty shti mrena ti kështu. Se tash ti krojnë, ule që të. Tu të pru para asaj femnës. Ta, pa të. Qërë. Ishte me ikë, E ki denim që kjo guxon me të pu. Deshti me ik majmuni. Jo, ma, që tash Kush të don me ikë? Ka të drejt femna me pu. Para më tash ta qenë çatën jam. Ti po thu galja më e madhe që me ik për asaj situate. Galja më e madhe është po shrap ta po çtan më llogarit të penonën jam qifshë. Tani dyqysh dyshon edhe vetë vetën, çfarë po me ekipi vetë vetës, ku këta tjerë çështu çështu të paska po. Jo, më ngrejnë të pu. Që ama ta Qajo ti ku- të jep një down i thu ti qa. Në zgjedh, si ai pagisht jetë që shtu të këshirë të menu. E menonën. Që kjo man, që kjo. Që shama ka burri dhjem të thonë facelli, facelli. Ti para më Që eva. i ke pi WC-s, pshoh pi situatës, ti tan rrugën deri në shtëpi ke me menu e non shka. Edhe Po është familja që. Qysh? Edhe shoton gur. Po, dhe... Dëshpro. Dëshpro për këtë punë qysh. Dëshpro për jetës, ma pak, a? Jetën e nonës. Shumë është shumë katastrofë që këse. Po, ne be mas aty ashtë i qarë ku që lujtje është. Pse be mas se bujna qëta? Për pa bujna aktor. Me mbo be ekstrem fort. Show be man. Nuk duhet be gjithë shka më kojë. Seriously. Po, dhe. S'ka lidhje. Veç Ma, më ma konë kishti fort e që bo. kjo e di, ma. Po, dhe. Se ti tash ti sëne, sëne fake i rath, tha. A s'po lypën buda si valon, si valon maluku? Jo, jo, jo. S'po lypën, po pilujna buda. Piluna për budall, po. Shumë ma paqt. Edhe e, e she që ato me thonë aktori i mirë që ta lunë që ato si më konë për një me. Se e posh, që ata më ronë me, man, e posh në që aty një rast që ja kështë mbu njonit, man, të që kanë dyshu vetë vetëm, dhe qysh, qysh. A bash që shtë, A mund të të nonës. Po tash thu, a thu, a mutat e nonës, a, a mërë mot, mërë mot, që pas keme luti për veti. Alo, po. Po Që je do dalla. për asaj që ki për asaj asaj të parës. Po. Nuk u dash me këshu ato. Dhe që gjoj ma mirë, që po gjoj ma mirë. A bëse dhe që ajo njerë, këtë më konë interesant, ama për me tani janë nisë veç se me lypë. Si Po, më që- valo maloku që i lypë. Që kjo, po që që ta di bojnë kuotat, man. Që ta, që ta hajvana. Që ta sama, semi, soma, soma. Hajde. është një pjesë ky Ky që dhe ke 80 kg gjyksi që i ky i Gilanit. Që unë të më Ku te? I giloni jo më Që e koma një pjesë në takim me një femër, që e di gjysh. O, hiq me ajo mundohet me foki që, kur gjë, e? E po gjë, e vishtë se dhe ke, deshu, aty, o, hiq me së rriki me një ven, hiq. Edhe kjo atë mund e kemi thonë, atë që të sa, sa në pak, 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 shumë, shumë, po më pëlq, shumë je e bukur, atë në sene. A, kur i thonë tani, man, kjo thonë, po çka, çka, çka ofron ti? Çka ofron ti me bo një femër të lumtur? Ha? E din vetë ajo. Çka? Po e din vetë ajo që është të më kone e lumtur. Farë, përgjigje man, shkollski, intelektualski, është ta kthej topin ty. Merr, Qëre, unë me di ti çka të më të lumtur, ti vetë e din. Veç Ti kam thënë. vetë e din. S'kam nevojë në të ja paloj trap. O, man. A që, të- që, një sen që se di në mdo, kur s'kom po, flirtrat me suksesshëm të shqiptarë në herë kështu. As vetë s'kom bo kur që do. Ne t'jena ma për që të. Pasha, qëta një se dina, qëtë dirty talk, nashta ma mirë jena, ama ato ne kena dëgju shumë, ave mu qi, ave qysh asi. Edhe një sen, man. A, a kena ku? Ave fëtje mirë është. A, a i ke po, man, o, që kjo ma ka i këtë unë, që kjo është i, i vetmi sen që kum hi me këshyr për Big Brother, se më ka interesu me, me po qatë footage. A, po ma farë, farë, sa të qartë jena, në episodin e kaluar që e përmenëm Endrin, Po? dy ditë ma vonë, puf, dul para mira ekranave. Ai që kam që cila pornostar për qenë, femën a mashkull. Qaj që të isha, e është një pjesë apo në kriza. Që, kër, Ai tash ti u kur- kon kur- Big kur i Brother, ai bie? din. ku Big Brother ka hia? Pa ti kush ish ai kishe? He? Frajeri i Benitës. Qaj, qaj Indri ish, man, vesh do mjekër e, e kish mjell, po get si barello. Po, sh, e, Po. Kjo, kjo man. është e femrës, me di. Që kjo be Dubai, që kjo me, që me Ferrari, futboll. Ferrari, Ferrari, Bugatti, Bugatti, po, qaj. Bugatti, Bugatti, Ky, man, Adios, adios, amo, Sa mujta me kuptu, se shumë pjesë të coptu me ke, sa mujta me kuptu ky, ë, këti e mërke menja që e ka femën, edhe që ky normal s'ka dasht, kjo me ardh këtu, po ti e din që të përkraj. Kam ndodhur do sene që s'më ka pëlqy, po këtu i folëm jashtë. Kjo, man, tu mos ja fut be hiq. Para mendo, kur e sheh ato, kishe thënë, oh, ka ardh, e qau, man. A di si të hujën. A me atë tjetrin, i që të ketë tim për gojë, aty veç sa s'u zhvallshin. A kësë, a, a man, si, Po, si, si lubole. fëmijë ku shive me më konë. A di bash, si, ue, sa ku ka, e, ue, Endri! O, Leoni, Ta a pas, ba gjuki gjuki. a pas ke ardha? O, man, ishme, se merë, A se di merë, që sa s'kom po? se merë ke serios. Fuck, s'ma- A, mos ka di iq sa- kjo- Qaj të, o, man, që për një me, që ajo është kuzinët cringe 2.0. O, man, ky as aden kishe po foli fjalë të meqme. O, s'di qa tha, di qa Ja. tha. Para mëno e krahasoj me, me, me qen, man. Tha ty, para mëno ty, tha, Ti me një qenë me jetu për 4 vjetë dashurohesh e lemon njeri. Që kështë kur ju konë në studio aty në label, për edhe 4 vjetë bashkë ju konë dhe ju dashuru. A kjo sens se kena drejti veç. Po, sh, e, raps. O, na, man, o, s'pe di. Dush me këshyrë që to. Desha me këshyrë. Si gjak qesin. Oh! Mo më duket nona e cringe do shkyn la binat regja, man. Në lutem. Po man, ai po po do Po, gjesti ngone- ku thon ngone mo titit. dje moni bese vallai horu po në me, ja, po një. Kemi mo be, mo be, mos e bë mot, mos e bë. Shkoj Javiri, a puthi ko. Rabap. Ah, Desha më thonë se po, nëse u gjav, ma hinëm, hinëm Qa duhet be falja, po ta lishja, po Ja, të kosti atë shmër. e fort e lidha diçka më herët, se jas për më herët çka kem të fol. Nëse. Vari kari. Vari kari. Makina e sa më shtu për fund. Ja, mirë është. Në rregull, faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Qështu? Tash ti kena thonë me cak me kena me nis, edhe me, Me cak cak me me kena me me bit- bitis. me bitis. Veç inshallah nuk është që kjo si që e ma herit, ma se. E ke përmarre. Qështu, shiku se ndëruar? Ferrari, Ferrari, Faleminderit. Bugatti, Shihemi javën Bugatti. E bojmë. Grazie. Adios, adios, të bojmë. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shoh ju dojm.